Ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini në Tirana Live. Arestohet nga Renea Ylli Zalla, i shpallur në kërkim prej nëntorit 2025 pas atentatit ndaj Gilmando Danit dhe Muçi Shaljanit. Zalla u kishte shpëtuar disa operacioneve për arestimin e tij, ai u lokalizua pas monitorimit me dron nga policia, ndërsa ishte fshehur pranë shtëpisë së tij në Zallë të Fushkrujës. Në momentin e arrestimit, i shumë kërkuar i ka qenë i armatosur me Kalashnikov dhe fishek, ndërsa vetëm një ditë më parë, një shpërthim tritoli dëmtoi banesën e tij. Ka përfunduar pas 9 muajsh arratia e Ylli Zallës, një person me rrezikshmëri të lartë shoqërore i cili u kap mëngjesin e kësaj të hënë në një banesë në fshatin Zallë të Fushkrujës. Ky është momenti kur forcat speciale Renea prangosin 49 vjeçarin, i cili ishte i armatosur me Kalashnikov me 3 krora. Zona e pëllzuar ku fshehej Zalla u mbajt në vëzhgim me dron të teknologjisë së lartë Bayraktar nga forcat operacionale të Drejtorisë së Policisë Tiranë. Ai fshihej në një godin rreth 500 metra larg nga banesa e tij, ku mbrëmjen e së shtunës u vendos një sasi tritoli në derën e jashtme, ngjarje për të cilën policia dyshon se ishte inskenuar nga vetë Zalla. 49 vjeçari ka shpëtuar disa operacioneve policore. Në 3 raste në banesën e tij janë ushtruar kontrolle, ku janë gjetur arsenal armësh, lëndë plasëse, municione, uniforma policie, lëndë narkotike, detektor frekuencash e të tjerë. Brenda fatit ligjor, Zalla do të dalë përpara gjykatës penale të Tiranës për vlerësimin e kushteve të masës së sigurisë. Ky fundit po verifikohet edhe nga prokuroria e posaçme si person që dyshohet se ka ndihmuar autorët e atentatit mafios që u regjistrua në rreth rrotullimin e Rinasit në nëntor të 2025-s, ku mbetën të vrarë Gilmando Dani dhe Muçi Shaljani. Zalla pritet të merret në pyetje nga SPAK në lidhje me këtë ngjarje, pavarësisht se ai ka mohuar të ketë lidhje me atentatin. Gjykata e posaçme la në qeli Giuliano Hoxhën. 31 vjeçari u ekstradua një ditë më parë nga Britania, pasi ishte në kërkim nga SPAK si pjesë e grupit kriminal të goditur 4 vite më parë, ndërsa kultivonte kanabis në 2 sera të zbuluara në Berat. Doli këtë të hënë përpara gjykatës së posaçme për vlerësimin e kushteve të masës së sigurisë Giuliano Hoxha, pjesë e një grupi të strukturuar kriminal i cili u ekstradua nga Britania e Madhe drejt Shqipërisë për llogari të SPAK. Gjyqtari Bip Ndreca vendosi vijimin e masës arrest në burg caktuar në mungesë në 31 vjeçarit prillin e kaluar si person që dyshohet se është pjesë e grupit kriminal që kultivoi 870 kg kanabis në Drenovic të Beratit, gjatë një operacioni i cili u krye në nëntor të vitit 2022. Hoxha u arrestua në muajin tetor të vitit 2025 në Angli dhe tashmë do të mbahet në paraburgim në pritje të nisjes së gjykimit ndaj tij. Operacioni për zbulimin e serave me kanabis në Berat u zhvillua në nëntor vitit 2022, ku ndaluan 102 persona, në mesin e të cilave 95 gra që punësuar për të pastruar ashashin. Sera e cila ishte ndarë në 4 pjesë ishte në pronësi të shtetasit Hamdi Dyli. 11 persona u vënë pra nga aso kohë, ndërsa u hetuan edhe 57 efektiv të policisë së Beratit me styre dhe drejtues të lartë. 7 punonjës u përjashtuan përjetësisht nga ratat e bluve. Kjo çështje fillimisht u hetua nga prokuroria e Beratit, e cila më pas shpalli mos kompetencë kaloi dosjen prokurorisë posaçme, duke thënë se aktiviteti drejtohej nga 2 grupe kriminale. GKK pak muaj më parë dënoi me 111 vite, 8 muaj burg 17 persona, ku më i larti ishte për 2 drejtuese të grupit kriminal, Sadetin Hasaj dhe Blerim Xheka, të cilët u dënuan me nga 8 vite, 8 muaj burg secili. Një kamion është përmbysur në Unazën e Madhe të Tiranës pas ditën e sotme pranë Farkës, mjeti i tonazhit të rënd po transportonte një fadrom, ndërsa 2 persona mësohet se kanë mbetur të lënduar nga ky aksident. Një aksident i rënd ndodhi në Unazën e Madhe në kryeqytet pranë xhamisë së Farkës, me pasojë 2 persona të plagosur. Drejtuesi i një mjeti të tonazhit të rënd që po transportonte një fadrom humbi kontrollin duke u përmbysur në rrugë. Shoferi i kamionit u dërguar në spital për të marrë ndihmë mjekësore dhe sipas informacioneve paraprake, ndodhet jashtë rrezikut për jetën me lëndime të lehta. Kamioni u sjellës kanalizimet Tiranë bllokoi të gjithë aksin rrugor që do të çon në drejtim të rreth rrotullimit të Tegut, ndërsa deri në këto momente është e paqartë dinamika e aksidentit. Një grup ekspertësh analizuan vendngjarjen teksa pritet të përcaktohet qartë se si ndodhi aksidenti i rënd me pasojë 2 të plagosur.
Zjarret e këtij gushti kanë ndjekur qindra hektar tokë në Mallakastër dhe Patos, që kanë qenë dy nga zonat më të goditura nga flakët. Të dhënat paraprake flasin për rreth 100 hektar në Mallakastër dhe 30 hektar në drenje të Patosit. Banorët kanë pësuar dëme kryesisht në ullishtat e tyre, edhe dëmi mjedisor në teren është i rënd, pasi pyjet me pishë të butë kërkon një dekad për ripyllëzim. Mbi 130 hektar pyje dhe ullishta të shkrumbuara është bilanci paraprak i zjarreve të rëna gjatë kësaj vere në Fier. Flakët që përfshin Patosin dhe Mallakastrën kanë shkaktuar një dëm të konsiderueshëm ekonomik dhe mjedisor. Komisar Alket Halimi rrëfem përballjen e ekipit të tij me flakët në Drenie, një betejë që u zhvillua për herë të tretë për të shpëtuar atë që quhet mushkëria e Fierit. Zjarri kishte për masa shumë të mëdhaja. Në zonën e Mallakastrës në fshat atje kemi shpëtuar banesat dhe zjarri hyri në pyll dhe ishte pa mundë ndërhyrja se ishte terren shumë i vështirë. Zjarri mori për masa, si thash ik më lartë, që në momentin që fut në pyll ishte pa përballueshëm nga forcat zjarr fikse për shkak të terrenit dhe për shkak të erës. Ai tregon se zjarret e rëna këto verë rezultojnë më masive të regjistruara në më shumë se një dekadë. Kam 13 vjet jam shefi i shërbimit zjarr fikse në Patos. Ky është zjarri i tretë në zonën e Drenies, zjarr pyet 13 vjetëve. Ky ishte zjarri, po të them, zjarri më i keq në kuptimin që na erdhi nga bashkia Fqinje dhe ishte tepër e vështirë ndërhyrja te zjarret e 2 viteve apo 6 vite më përpara kishim edhe mundësi ndërhyrje sepse i tillë ishte pozicioni i zjarrit, kurse ky ishte zjarr tepër i keq dhe tepër i sfiliti çunat e shërbimit zjarr fikës, u lodhen maksimum, por të gjithë bashkë neve ja dolëm me sukses ta mbyllim këtë vadrë zjarri. Në Mallakastër, bilanci i dëmeve në ullishta dhe vreshta po verifikohet nga inspektorët e bashkisë. Bilanci përfundimtar pritet të dalë brenda disa javëve. Zjarret nisën një proces zinxhir në 31 korrik, e po ashtu vjuan në 13 ditët e para të gushtit, duke u shoqëruar me vatra masive, ndërsa rezultuan me dëme të mëdha në ullishta dhe pyje, konkretisht në Mallakastër dhe Patos. Ndërsa Ministri i Brendshëm Besfol Lamallari paralajmëroi ngritjen e një njësie të veçantë policore për goditjen e krimeve mjedisore. Ai thotë se përballja me zjarrvënësit duhet të jetë e fortë dhe pa kompromis. Një njësi e re për identifikimin dhe goditjen e krimeve mjedisore dhe të ngrihet së shpejti në policinë e shtetit. Kështu u shpreh Ministri i Brendshëm Besfol Lamallari në takimin me 12 drejtuesit vendor të policisë së shtetit, ku i pranishëm ishte edhe kryepolici Skënderhita. Në fokus e takimit ishte situata e krijuar javët e fundit në vend nga zjarret, ku Lamallari i kërkoi drejtorëve të policisë të përdorin metoda të reja për të përballuar situatën, ndryshe nga vitet e kaluara. Do të ndryshojë kjo sjellje e trashëguar nga e shkuara, ku çdo vit kemi zjarre masive dhe roli i policisë pastaj përfundon duke shpëtuar jetë njerëzish, duke nxjerrë me zor nga banesat. Ndërsa drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Skënderhita kërkoi më shumë angazhim për sigurinë publike rrugore dhe atë detare. Prej javësh disa zona të vendit janë përfshirë nga zjarret, një pjesë të cilave janë shkaktuar qëllimisht nga dora e njeriut, ndërsa të tjerat për shkak të temperaturave të larta. Policia ka paralajmëruar se nuk do të ketë asnjë tolerim për çdo person që kryen zjarrvënie të qëllimshme. Por lufta me flakët vazhdon edhe në parkun kombëtar të Lurës për të shuar vatrat, të cilat janë aktive prej ditësh, po ndërhyret edhe me 2 avion nga ajri. Operacioni për shuarjen e flakëve vazhdon edhe në Dajt, ku nuk ka rrezik për banesat. Në të gjithë vendin sot janë ende aktive 8 vatra zjarri dhe 3 të tjera nën monitorim. Vendi vijon që të jetë nën mbi zotërimin e zjarreve, kryesisht në zonat pyjore, ndërsa gjatë 24 orëve të fundit janë raportuar 33 vatra zjarri, nga të cilat 8 mbeten aktive dhe 5 janë nën monitorim. Situata më e vështirë rezulton se është në Gur Lur në Dibër. Për të vënë nën kontroll flakët në këtë zonë janë angazhuar mbi 200 forca, bashkiake, vullnetar dhe efektiv të forcave të armatosura, të mbështetur edhe nga 2 avione Air Tractor.
Korridoret e hapura në terren kanë penguar përhapjen e zjarrit drejt banesave dhe aktualisht nuk ka rrezik për zonat e banuara. Po ashtu, në malin e Dajtit vijojnë të jenë aktive disa vatra, ndërsa po ndërhyet si nga toka edhe me 2 helikopter të forcës ajrore. Aktualisht nuk ka rrezik për zonat e banuara, ndërsa vatrat në Prisk dhe Vakumone janë në kontroll dhe po monitorohen. Në 24 orët e fundit është raportuar një zjarr edhe në një zonë kodrinore në fshatin Qeshbardh në Vlorë, ku era e fortë ka favorizuar përhapjen e flakëve. Disa vatra zjarri janë konstatuar edhe në Qaf Helmës dhe Bruç të Bulqizës, në Lufaj të Mirditës dhe Fushlaj të Pukës. Në operacionet për menaxhimin e situatës në të gjithë vendin janë angazhuar në total 535 forca operacionale dhe 51 automjete zjarrfikëse, ndërsa forcat e armatosura kanë mbështetur me 100 efektiv, 2 automjete zjarrfikëse, 3 helikopter dhe 2 avion air traktor. Nga përplasjet në rrjetet sociale në ato fizike në bulevard, jashtë quajturi revolucioni flamingove ka mbërritur te grushtat dhe tensionet mes vetë protestuesve të pakët para kryeministrisë. Mbrëmjen e së dielës sheri mes 2 grupeve të protestës, e cila po bie gjithmonë më shumë, ka nisur për drejtimin dhe organizimin e saj, por mes tyre ka patur dhe akuza për administrimin e fondeve të mbledhura për protestën. Sherrë dhe përplasje të fortë të shënuar mbrëmjen e së dielës në protestën para kryeministrisë. Përplasja duket si mes 2 grupimeve që kanë dalë në sherrë prej fillimit. Ata janë përplasur fizikisht mes tyre dhe ka qenë ndërhyrje e personave të tjerë që shmangu agravimin e situatës. Ky moment nuk ishte i vetmi që shënoi sherrin aty. Këto pamje tregojnë se përplasja ka vijuar deri pothuajse në fund të qëndrimit të protestuesve në shesh, pasi sërish në fund shfaqet sërish një person që godet fort një tjetër. Kjo përplasje dytë vjen sërish pas një debati mes një grupi më të ngushtë personash. Më pas të gjithë drejtohen në të njëjtin drejtim, ndërsa personat ndahen me ndërhyrjen e të tjerëve. Të dielën protesta e ashtëquajtur e revolucionit të flamingove ishte në ditën e saj të 78 dhe dukshëm pjesëmarrja ka rënë në këtë mesgusht. Por kjo përplasje që kaloi në konfrontim fizik mes grupeve organizatore duket së shmbartur gjatë ditëve të fundit, ku palët mund të kenë patur mosdakorci apo akuza mes tyre. Për këtë ngjarje që ka ndodhur vetëm një ditë më parë në bulevard, ku protestuesit, ndryshe nga erët e tjera, siç mund të ndodhë zakonisht në një protestë, mund të zihen apo përplasen me policin kësaj radhe, protestuesit janë përplasur mes njëri tjetrit në protestën e 78 të zhvilluar në bulevardin para kryeministrisë, ku numri, duhet thënë, i protestuesve gjithmonë e më shumë vjen duke ullur apo duke qenë gjithmonë nga dita në ditë edhe më i pakët. Pritet të shohim se çfarë do të ndodhë në vijim me këto protesta, dhe për këtë zhvillim unë vetëm pak minuta më vonë do flas me gazetarin dhe analistin e njohur të zhvillimeve politike, zoti Frokçupi, i cili na bashkohet në program nëpërmjet një komunikimi të drejtë për drejtë. Zoti Çupi, kënaqësi që je me mua në këtë komunikim të drejtë për drejtë në Tirana Live. Faleminderit, Emilian. Zoti Çupi, çfarë tregon për një protest fakti që protestuesit përplasen fizikisht me njëri tjetrin? Është ere parë kjo që ndodh në protestat të tilla, por a është një shenjtopsie apo radikalizimi? Dhe nga ana tjetër, kush po përplaset dhe me kë? Kemi të bëjmë me një konflikt spontan, apo ndoshta shikon një përplasje mes klaneve të ndryshme, ndoshta edhe politike, që mund të jenë krijuar tashmë në këtë protest? Po, kjo ishte një përplasje e domosdoshme. Si më thënë, është një konflikt i domosdoshëm mes tyre. Pse është i domosdoshëm? Për shkak se është krijuar
është krijuar si një fole konflikti, është krijuar në errësirë të plotë, është krijuar në një natë me hënë, është një organizëm i krijuar në ilegalitet. Dhe në ilegalitet ata erdhen si ilegalet pa njohur njëri tjetrin, pa e ditur kush është, cili është, çfarë është. Shumë kush e ka quajtur se atje ka disa klane, ka disa idera, absolutisht nuk ka as klana as idera. I klane thjesht janë, si me thënë, ushtrimi i instinkteve të dhunës. Instinktet e dhunës e predominojnë gjithat gjërulldi që ndodhen në bulevard. Ju thash, ata erdhen pa e kuptuar cili është cili, kush është kush. Dhe sa kohë që prej gjithë kësaj kohë nuk dinte asnjëri kush ishte, do mos që do të ecnin në një mënyrë, si që ecën në mënyrë pa sigurt, në mënyrë pa ide, në mënyrë pa platformë, në mënyrë pa drejtues, në mënyrë pa qartësi. Thjesht ideja e parë dhe e vazhdueshme ishte ushtrimi i dhunës, ishte linçimi, ishte vrasja, ishte vdekja, ishte ne po ju themi që ju erdhi fundi, do të vrasim këtë, do të vrasim atë, do të burgosim këtë, do të burgosim atë. Dhe prandaj konflikti tashti është i domosdoshëm. Pse është i domosdoshëm? Kanë 70 ditë, tani po shikojnë njëri tjetrin, tani po njohin njëri tjetrin, secili i duket tjetrit se po i hap bukën tjetrit. E gjitha është zbritja në mens. Ta kanë zbritur të gjithë nga mali, kanë zbritur në mens dhe do hanë njëri tjetrin ose do hanë pjatë në njëri tjetrit. Nuk kanë shumë për të ndarë, për thënë vërtetën, sepse po thuhet shpesh herë që kush e di miliona marrin. Jo, marrin shumë pak. Marrin aq pak sa për të mbijetuar se ndryshe s'do kishte konflikt. Prandaj është dhe konflikti domosdoshëm. Mendoni, një 10.000 euro që kishin për të ndarë dje dhe therrën njëri tjetrin. Ajo ishte shuma më e madhe. Është një mungesë dinjiteti për ta, është një langarashllëk i madh për arsye të dy parave që marrin, për arsye të një pjate në mens që ku kanë hyrë tani, kanë shitur interese, kanë shitur shpirtin, kanë shitur në fundit marrëdhëniet familjare, kanë shitur vendin. Dhe gjitha kjo është për këto arsye. Çfarë do ndodh tani? Ku është e keqja? E keqja deri më sot sa që kanë mbajtur vetë ekuilibrat e tyre, ekuilibrat e dhunës, sepse ekuilibrat e dhunës mbajnë një kohë të gjatë stabilitet. Dhe ata stabiliteti i tyre është mbajtur përmjet dhunës, sa kohë që nuk e pan njëri tjetrin me qindarka në përgjepa. Dhe tani, çfarë do ndodh? Ky është problemi. Prej kohësh unë kam shtruar këtë pyetje, çfarë do ndodh me këtë fenomen? Sepse ky është një fenomen i krijuar nga jashtë mitrës së vendit. Ky është një fenomen i krijuar për të na kujtuar se ka keq e më keq. Dhe ky është një fenomen i cili na kujton se të drejtat e qytetarit në Shqipëri po shkelen prej cilat janë të drejta, në fundit kushdo ka të drejtë të jetojë i qetë në shtëpinë e tij. Këta i hyn rrugis më rrugis, i hyn njerëzve dhe bërtasin. Këta përcënojnë me vrasje. Këta kanë instinkte të çuditshme dhune. Çfarë do bëj policia me këta e shtrohet çështja? Policia çdo bëj, ligji çdo bëj, për shkak se qytetari kërkon ta ketë bulevardin të lirë siç e ka pasur. Sot bulevardi është i dominuar prej tyre dhe prej po sigur nesër ose sonte kur të bëjnë prap marshimin tjetër, të vrasin njëri tjetrin, mendojnë se çfarë залlamahie do të krijohet. Kështu që jemi në një situatë kur konflikti i tyre është krejt i domosdoshëm për të realizuar paqen qytetare. Zoti Çupi, ju e krahasoni këtë zëng me një ulje në mens të protestuesit duke ngrënë pjatën e njëri tjetrit, thatë. Por nga ana tjetër, opozita apo Berisha, pjatën e kujt kërkon të haj, pra çfarë po kërkon opozita nga kjo protestë, mbi të gjitha, a mendoni se qytetari i zakonshëm në thelb e ka kuptuar qartë këtë mesazh? Shko, raportet marrëdhëniet e Berishës ose PD-s ose të opozitës me këtë grupim janë njësoj si që është tenxherja me garushdën. Do me thënë, herë PD është garushd dhe herë është tenxhere.
do me thënë herë ushqen dhe herë merë prej asaj proteste. Protesta realisht është me stofin e Partisë Demokratike. Është me stofin e Partisë Demokratike për gjitha arsye, do me thënë për gjithë shka që shifet atje. Mirë po herë pas here, Partia Demokratike ishte tronditur se i del duar, do me thënë nuk e gjenë garushdën, vërtitet andej këndej dhe nuk e gjenë, herë humbet ushqimi tjetër. Ndodh kjo gjë. Ka shpjegime shumë të qarta, shumë të sakta. E para opozita tjetër që edhe ajo është pjellë e PD-s, si që në këta shehajt, këta qorajt, këta lapajt, tjere. Këta pa dyshimi jo shikoni që janë fshehur. Pse janë fshehur? Janë fshehur sepse u zbuluan që kishin kryer akte më të rënda se sa vetë flamingot. U fshehen për arsye se u zbulu korrupsioni i tyre i madh. Kush ka mbetur në skenë? Tani ka mbetur PD-ja, protesta dhe qori me Isamedin Theraj. Ta janë tashmë. Zoti Xhupi. Ta kanë mbetur. Këta kanë mbetur në shiko, është një problem vërtet i madh. Për arsye se tani po pritet shtatori. Pse pritet shtatori? Pritet shtatori sepse Isamedin Theraj dhe Arlind Qori kanë rekrutuar disa studentë në universitet dhe mendojnë se këta do bëjnë revolucionin kur të vinë. Dhe mendojnë se ata do të qëndrojnë besnik, jo familjes tyre, por Qorit. Mendoni kush është tani e tëra është një kompleks, si thuash sulmesh ndaj vendit dhe për arsye sa që është majtiste ekstreme, aq është edhe islamike. Isamedin Theraj është njeriu i cili e ka prozval Gjergj Kastriotin Skënderbeun si një hajdut, si njeri që kreu krimin se mbajti anën e Perëndimit dhe nuk mbajti anën e Osmanis. Mendoni në shtrethana jemi. Tani lufta ndodhet midis grupimit të Berishës dhe grupimit të Qorit me Isamedinin. Që do të thotë se tani jemi në situatat kur nëse dalim nga konflikti me njëri tjetrin, nëse dalim të gjallë pa thika me njëri tjetrin, do të mund të shikojmë më qartë se cili është me Qorin dhe cili është me Berishën. Dua të ndaj edhe dy gjëra të tjera me ju, zoti Xhupi, por e kemi limitin e kohës shkurtër, por megjithatë, përveç se protestës që mbështet Partia Demokratike, nga ana tjetër Partia Demokratike ka mbështetur edhe bashkiakët e mërzitur roz, të cilët kanë kundërshtuar këto ditë shkrirjen e bashkive që ata drejtojnë në vend. Pyetja për ju është se çfarë po ndodh me kryebashkiakët rebel, nëse mund t'i quajnë të tillë? Është një fenomen, është një gjë që duhet vënë re, jo vetëm duhet vënë re, por duhet ndaluar në këtë gjë, për shkak se këtu diçka mungon. Këtu diçka mungon ose në ligj, ose në mekanizmin që ka krijuar kryetarët e bashkive dhe vetë bashkitë. Ky është një mekanizëm që duhet parë shumë mirë për arsye se pushteti ose si më thënë vetë shteti po rrëshqet nga ligji te farefisnia. Ata po krijojnë bashki fis dhe kjo është një gjë e rëndë e para. E dyta, po vëmë re se në bashki kemi eksponentë që mendojnë se janë uzurpatorë dhe nuk janë shërbëtorë të qytetarëve. Të uzurpatorët padyshim që kanë përfituar dhe po vëmë re edhe një gjë tjetër, se mund të ketë një korrupsion shumë të madh, me siguri që nëse do kishim një vërtet një drejtësi të ndershme, duhet të aktivizohej për ta zbuluar këtë gjë. Të paktën për të respektuar ligjin, për të respektuar kushtetutën dhe disiplinën në punësit të shtetit, disiplinën në njeriu të zgjedhur në shtet. Revolta e tyre sigurisht dëshmon se nuk kanë idera politike, thjesht kanë interesa, gjepa dhe mensa, siç u thash, dhe për të tjerët. Por problemi i tyre është se vetë PD-ja shkon kudo që të ketë ku del tyme, ku lesh qenë. Për Berishën është një vend ku duhet të ngjall një konflikt. Kam edhe një pyetje të fundit për ju, pasi ngjarje të shumta po ndodhin edhe në Kosovë, zoti Xhupi, por nga mesazhi i Kurtit për shqiptarët e Kosovës të lënduar në Vlorë te zhvillimet e fundit politike në Prishtinë, çfarë po ndodh realisht me politikën në Kosovë?
Me rastin e Shqipërisë, me këtë rast të Vlorës, Albin Kurti, domethënë qeveria e Kosovës vuri vijin e kuqe me Shqipërinë. Përfundimisht vuri vijin e kuqe dhe i tregoi vendin. I tregoi vendin, i tha të kam aq sa që kam Italinë, aq sa që kam Maqedoninë, aq sa që kam Serbinë. Domethënë, humbi ajo çfarë për ata humbi ajo mbulesa që ishte e përjetshme, që ne jemi një kombë dhe jemi dy shtete. Për atë jemi një shtet, madje shpesh herë një shtet armiqësor, madje edhe më armiqësor se sa vetë Serbia. Këtu jemi pikë kemi arritur. Jo sepse nuk duheshin kujdesur ata qytetarët që u dëmtuan, për ata u kujdesën shqiptarët dhe u kujdesën jashtëzakonisht mirë. Shiko, shqiptarët e Vlorës kanë një shans, janë kujdesur dhe për kosovarët e Farkut që erdhën në vitin 97 në Vlorë për të luftuar kundër Vlorës. Dhe janë kujdesur, i kanë mjekuar, i kanë quar deri në shtëpitë e tyre. Pra po thua, zoti Çupi ndjesi që ju ndërpres, po thua që Albin Kurti doli zbuluar që Shqipërinë e shikon si një vend armiqësor, njësoj si Serbia? Po, ai shikon një vend po aq armiqësor, më armiqësor se Serbia. Serbia nuk e ka në armik madh për thënë vërtetën, po Shqipërinë ai shikon aq armik sa shikon edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Shqipëria janë armiqtë e parë të qeverisë. Pse? Për arsye se në Prishtinë po krijohet një vatër e politikës islamike, e cila e detyron çdo vendim qeverie dhe çdo qëndrim qeverie që të distancohet nga Shqipëria dhe distancohet nga Europa. Pra që se Shqipëria është avangard drejt Europës dhe është mikja më afërt e aleati i Amerikës. Ky është problemi i Albin Kurtit që përdor në fundit edhe aksidentet që ndodhin në Vlorë, me qëllim që të dëshmojë vijat. Tani ai deklaron se vijat me Shqipërinë, deklaron hapur, vijat me Shqipërinë janë njësoj sa vijat me Serbinë, sa janë me Shqipërinë. Dhe kjo vatër e terrorizmit islamik apo islamit politik që po krijohet në Kosovë, siç ju thoni ju, mbështetet edhe nga kryeministri i Kosovës Albin Kurti? Albin Kurti është njeriu që ka iniciuar këtë lëvizje, kjo është kthyer, madje edhe e ka karikuar publikun gjatimit të sinqert, të qartë, e ka karikuar publikun në Prishtinë. Anti-amerikanizmi në Prishtinë është rritur, është gjeruar, është forcuar në udhëheqjen e Kurtit. Në zgjedhjet e ardhshme me siguri do shkojë prapë në zgjedhje. Me siguri Kurti mund të fitojë shumicë sa për të bërë dhe presidentin, dhe atëherë do t'i thotë ciao Amerika, unë jam me pjesën tjetër islamike dhe do të mbaj këtë qëndrim. Ne presim zhvillime shumë të çuditshme, çfarë nuk na i ka marrë mendja në Prishtinë në qeverisjen e. Por Kurti është strumbullari i cili edhe sulmon Shqipërinë me mira vet për të ndryshuar, për të dëmtuar stabilitetin politik dhe ndërkohë për të shtojë, si thuash, sistemin kushtetues, por në anën tjetër e shikoni ka krijuar shumë hyrje-dalje dhe vëllazërie, njësoj si vëllazëria muslimane, me Tetovën, me Bosnjën dhe me sa kuptohet, po krijon një front që mendon se do ta bëj të fuqishëm islamikisht. Zoti Çupi, faleminderit, kënaqësi që ishit me mua në program. Mirë, do shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, rikthehemi sërish në studio. Punimet për zgjerimin e autostradës Tiranë-Durrës po vijojnë me ritme të shpejta. Ministri i Infrastrukturës Enea Karakaçi thotë se synohet që punimet të përfundojnë para pranverës, kur është afati përcaktuar. Aktualisht po punohet për zgjerimin e segmentit nga mbikalimi Rinasi deri te ura e Limuthit, që parashikohet të bëhet i kalueshëm në fund të këtij viti. Avancojnë punimet për zgjerimin e autostradës Tiranë-Durrës.
Ministri Enea Karakaçi ka inspektuar punimet ndërsa tha se synim mbetet përfundimi i parafatit që është pranvera e vitit të ardhshëm. Pas hapjes së 6 kilometrave të parë, tashmë punimet janë përqendruar në segmentin nga mbikalimi i Rinasit në drejtim të Limuthit, të cilat parashikohet që të hapen për qarkullim pjesërisht brenda këtij viti. Kjo përfundon në prill 2027. Megjithatë ne shumë shpesh kemi folur për duke qenë se kontraktorët janë duke punuar me ritme të këndshme dhe kjo duket pak edhe me syrin e lirë, por edhe gjatë për shkak se kantierët janë shumë të mobilizuar. Do është mund të shikoni mundësinë që nga fundi i vitit dhe se fillimi i vitit të bënim një hapje graduale të trafikut edhe në kohën ku ka trafik pak më shumë. Ministri i Infrastrukturës tha ndër të tjera se projekti do të adresojë shqetësimet e komunitetit dhe të bizneseve që operojnë në zonë për të pasur akses në aksin rrugor me anë të mbikalimeve. Se është e rëndësishme, e kanë ngritur bizneset dhe banorët që përndryshe siç është projekti, duhet që banorët ose bizneset të shkojnë deri në Vorë ose deri te Casa Italia për të bërë kthimet përkatëse. Ndërkohë ne po përpiqemi që të gjejmë zgjidhje teknike se si të bëjmë aty le të themi një mundësi kthimi për ato banorë për të dalë në mënyrën e Rinasit. Aktualisht në fazën e 3 të punimeve janë realizuar deri më tani rreth 30% e totalit. Mbi 2.000 subjekte që zhvillojnë aktivitetin e tyre tregtar online do të kalojnë në lupën e administratës tatimore. Fokusi është formalizimi i tregut duke bërë identifikimin e tyre, deklarimin e saktë të qarkullimit, deklarimin e punonjësve dhe pagave si dhe respektimi i rregullave të faturimit elektronik. Kjo nismë ka ardhur pas rritjes së fortë që tregtia online ka pësuar në Shqipëri vitet e fundit. Tregtia dhe shërbimet online do t'i nënshtrojnë kontrolleve të imtësishme nga administrata tatimore. Strategjia kundër informalitetit në këtë sektor do të fokusohet te identifikimi i bizneseve që ushtrojnë aktivitet online, deklarimi i saktë i qarkullimit dhe përmbushja e detyrimeve të TVSH-s, deklarimi i punonjësve dhe pagave, respektimi i rregullave të faturimit elektronik si dhe përdorimi i analizës së riskut. Në lupën e administratës tatimore do të kalojnë mbi 2.000 subjekte aktive të identifikuara si pjesë e këtij sektori. Mesazhi kryesor për bizneset online është se aktiviteti në internet nuk i përjashton këto subjekte nga detyrimet tatimore. Përmes këtij plani, administrata tatimore synon që të mbështesë zhvillimin e një tregu online transparent dhe të formalizuar duke garantuar trajtim të barabartë për të gjithë operatorët ekonomik dhe duke kontribuar në këtë mënyrë në uljen e ekonomisë informale dhe në rritjen e të ardhurave buxhetore. Vendosja e sektorit të tregtisë dhe shërbimeve online nën monitorim lidhet me zgjerimin e fortë të këtij tregu, pasi nga të dhënat rezulton se mbi 42% e individëve të moshës 16 deri në 74 vjeç kanë kryer blerje online gjatë vitit 2024. Pandemia COVID-19 e shndërroi blerjen online nga një zgjedhje e pakicës në një zakon të përditshëm konsumi për një pjesë të konsiderueshme të popullsisë, ndërsa kategoritë mbizotëruese dhe më të preferuarat në Shqipëri rezultojnë se janë veshjet, këpucët, aksesorët e ndjekur nga ushqimi me porosi. Koriku regjistroi rritje të eksporteve shqiptare, sidomos drejt Greqisë, por Italia mbetet partneri kryesor tregtar i Shqipërisë si në eksporte, ashtu edhe në importe. Më shumë se gjysmën e shkëmbimeve tregtare, Shqipëria e ka me vende të Bashkimit Evropian. Eksportet shqiptare kanë regjistruar rritje për gjatë muajit korrik duke arritur në rreth 34 miliard lek. Nëse e krahasojmë me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar, rezulton se eksportet janë shtuar me më tepër se 10%, të ndikuara kryesisht nga nëngrupi minerale lëndjekse, energji elektrike, si dhe materiale ndërtimi e makineri. Partnerët tregtar të Shqipërisë janë vendet e Bashkimit Evropian me të cilat vendi ynë realizon rreth 70% të gjithë tregtisë. Nëse vërejmë të dhënat e Instat, Italia rezulton se është partneri kryesor tregtar i Shqipërisë. Gjatë muajit korrik, drejt këtij vendi janë eksportuar mallra që arrin një vlerë prej 88.4 milion lekësh. Në vend të dytë renditet Kosova, e ndjekur nga Greqia, Gjermania dhe Spanja. Po ashtu edhe përsa i përket importeve ose mallrave që Shqipëria blen, partnerët tregtar mbeten të njëjtë. Në muajin korrik 2026, vendet me të cilat Shqipëria ka pasur rritjen më të madhe të eksporteve në krahasim me të njëjtën periudhë të një viti më parë janë Greqia, e cila
është ndër vendet me rritjen më të madhe të eksporteve shqiptare me rreth 19% më shumë, ndërkohë që eksportet drejt Gjermanisë u rritën me 2.5%. Në kahun e kundërt, eksportet drejt Italisë ranë me 2%, ndërsa ato drejt Kosovës me 2.4%. Shkëmbimet tregtare me vendet e BE-s zënë mbi 53% të gjithë tregtisë. Në korrik të vitit 2026, eksportet drejt vendeve të Bashkimit Evropian rezultojnë mbi 68% të totalit dhe importet nga vendet e Bashkimit Evropian zënë gati gjysmën e importeve gjithsej. abcnews.al është adresa jonë zyrtare në internet, ku ju mund të klikoni për të lexuar të gjitha lajmet në kohë reale dhe në kohë reale na dëgjoni edhe në frekuencën e radios ABC 105 FM. Juli Krisafi vjen vetëm pas pak me edicionin qendror të lajmeve. Ju ftoj ta ndiqni.